Strategia e Luizit është një personazh shumë dimensional, do ta quaja. Në dimensionin e tij në Luizin, shqiptarët e kanë njohur Luizin në të gjitha format. E kanë njohur në jetën e tij private, e kanë njohur në mënyrën se si ai është shfaqur në jetën e tij artistike, e kanë njohur në garën që ka bërë, tani po e njeh në pjesën e tij të personalitetit, shikon pjesën e humorit dhe është një personazh që brenda ka shumë identitete, ka identitetin e njeriu që guxon, ka identitetin e asaj që thuhet Bamekin Shkodran Tanajban, që do të thotë të humorit dhe të dëshirës për të krijuar atmosferë, ka ndjeshmëri shumë të lartë, ndjeshmëri që në fakt që një njerëzore dhe meshkujt e kanë shumë të shfaqur, po është si puna e zhgualit të breshkës. Përdorin forcën në paraqitje, po brenda janë shumë të butë. Çështje imazhi. Është çështje, po, është çështje që në Shqipëri, nëse ti nuk je burr, e ndikuar nga ambienti, e ndikuar nga mjedisi, po, se nëse ti nuk je burr, ty nuk të quajnë me vlerë. Ndërkohë ti je burr, po nga ana tjetër je edhe qenie njerëzore që qan, që qesh, që bën humor. Po që të nevrikosesh në një moment caktuar kur të tjerët nuk të kuptojnë, ose kur ti nisesh dhe në një moment ti nuk luan më, po ti do të shfaqesh ai që je. Dhe duke dashur të shfaqesh ai që je, krijon reaksion të madh, sepse njerëzit në një moment të shohin duke luajtur, pastaj nga ana tjetër të shohin që ti shfaqesh i vërtet. Është një personazh shumë interesant, i dashur për publikun, shumë i dashur, i dashur dhe për shpinë, se nëse do ikte Luisi do ta shikonit që gjëra do ishen shumë të vakta, do kishte shumë kohë, duhej kohë për të marrë. Interesant shumë se si e ka realizuar regjizori ose ai që po mendon dhe po realizon të gjithë këtë aplikacion, është një merit shumë e madhe për ata që e kanë ndërtuar edhe personazhet që do të thotë i kanë njohur në psikikën e tyre, i kanë njohur në profilin psikosocial të tyre dhe i kanë afruar aty për të treguar që në fakt në jetë mund të përballesh me këta njerëz, atëherë çfarë do bësh në jetën tënde? Do zihesh, do t'i pranosh siç janë, do t'i thuash që liria ime është deri këtu dhe ti do të vazhdosh me lirinë tënde, do të shfaqin talentin sepse secili ata nga ata ka një prirje dhe një talent, apo thjesht do rish edhe do pranosh të përshtatesh dhe të vegjetosh dhe mbasi vegjeton, pastaj ata që të votojnë nuk të duan më, sepse të shikojnë që ti thjesht vegjeton dhe duhet dalësh nga loja. Ke qenë se po flisit për përplasjet, si e komentoni në ngritjen e Kevina Kthjellës që goditi me shpullë për një fjalë ajo tha provokim? Mendoni që ka dhënë në këto momente për këto reagime, a duhet? Personazhi Kevinës është një personazh me dritje të mëdha dhe një personazh që ka hyrë ke jeta e showbizit. Jeta e showbizit është një jetë shumë e rëndë. Dhe të gjitha ato personazhet që janë të showbizit, mos harroni që kanë një lodhje të madhe psikike, se do të thotë bëjnë shumë role, ndoshta dhe role që nuk duan që t'i bëjnë, por që janë të detyruar për arsye të zgjedhjes së tyre. Dhe kur vjen në një mjedis, ti nuk mund të fyesh dhe jo më të qëllosh, sepse është e papranueshme. Është e papranueshme se ne themi që shoqëria nuk duhet të jetë dhunuese. Edhe nëse ti nuk pranon një argument që mund të bëhet, ke të drejtën të bësh replikën tënde ose të ngrësh zërin në një moment caktuar, sepse ngritja e zërit nuk bën gjë tjetër, por unë nuk jam pro ngritjes së zërit, sepse argumenti nuk ka nevojë të bërtas. Kur argumenti është i fortë qëndron. Kështu që sjellja e Kevinës ishte shumë e dënueshme. A tregon një veprim një jetë të përfshirë me dhunë? Pikërisht. Sjellja e Kevinës tregon që po ti shohësh në gjithë profilet e të gjithë personazheve, duhet të shohësh fëmijërinë e tyre çfarë kanë kaluar. Dhe në fëmijërinë e tyre që i kanë në pjesën e subkonsciencës, ata dalin në momentin e agresivitetit. Kur del në momentin agresivitetit, agresiviteti fizik, pra nëpërmjet gjuajtjes, është pjesë e edukatës së një njeriu. Nuk mundet një njeri që nuk ka provuar dhunën fizike ta reagoj në këtë format. E ka shumë të vështirë ta ideoj në kokë, aq më tepër të veproj në mënyrë instiktive. Kështu që për fatin ton të keq Kevina tregon në fakt se nuk ka qenë e sulmuar disa herë dhe është dashur të vetmbrohet. Pikërisht, dhe unë kështu e kam parë si një dram të vajzës e cila në kushtet të caktuara ose në ngarkesën
psiko-emocionale, pa pritur me thënin që, me ngacmimin që i bëri Luisi, apo me nervin, sështë e kam parë gjatë gjithë kohës, asa ju rikujtua në subkoshiencën, jeta e vështirë dhe në një moment saktuar haroi ku ishte dhe reagoi në mënyrën që ndoshta s'do doja të ndodhte kështu, po ndoshta shpeshherë mund të kenë reaguar me të. Dhe kjo është dhimbje shumë e madhe për Kevinën dhe unë ndjeva keqardhje. Për reagimin, ndërkohë që e dënoi reagimin sepse reagimi është jashtë normale, edhe për meshkujt edhe për femrat. Flasim për të drejtat e njerëzit dhe për të mos bërë teorira të mëdha. E drejta ime mbaron atje ku fillon e drejta juaj. Dhe në këtë moment askush nuk ka të drejtë të reagoj kështu dhe më pëlqeu shumë që Luisi nuk reagoi. Pra e mirë kuptoi dhe nuk reagoi se ndonjë burr do kishte reaguar me atë sedrën maskullore, po kjo tregoi që ishte më lart në jo ishte më shumë. Absolutisht po dhe ishte shumë më lart në atë që në vlerësimin që ai ka për një vajzë e cila jetoj bashkë me të dhe për një njeri të cilin ai e kuptoi që në një moment caktuar fjala që i tha sa ju duke është zakonisht e rëndë dhe duke ju dukur shumë e rëndë reagimi sa ishte po aq e rëndë. Po është etike tani po marrim në një këtë pjesë. Është etike zonja Mala që njeriu ti ta prekësh atje ku i dha më shumë qoftë me fjalë. Fjala thot populli është e rëndë, është më e rëndë se guri. Dhe ka disa lloj dhunash, kemi dhunë psikologjike, dhunë emocionale dhe dhunë fizike. Dhe po ta marrim në këtë situatë, sigurisht bashkëbisedimi aty për këtë gjë është, për të parë ty deri ku do shkosh dhe sa do gjesh i Zoti, se është lojë, nuk është jeta e përditshme. Në lojë futen dhe elementë të së përditshmes. Nëse ti pranon të luash dhe do që ti jesh pjesë e lojës, atëherë ti duhet të jesh shumë i kujdesshëm, duhet të jesh i armatosur me armët tua, me armët në thonjza, jo me armë, për të garuar fort, po me elegancë dhe me qytetari. Edhe kur të thuhet një fjalë e cila është e rëndë, nuk ta adresohet ty. Dhe nëse ta adresohet ty, ti duhet të kesh kujdes që mënyrën se si do ta kthesh me super elegancë dhe ta vrasësh atë tjetrin me pambuk. Duke vrarë me pambuk është vrasje në thonjza më e madhe, pra është si thuash sulm më i madh se sa duke u agresuar me forma agresive. Një reagim fisnik thonë. Sepse aty kemi të bëjmë me lojë. Nuk kemi të bëjmë me jetën e së përditshmes. Dhe në momentin kur të gjithë të banorët ju preket sedra, ose ju preket nga cmimi, ata duhet të kuptojnë dhe duhet të thrasin mëndjes që kjo është një lojë dhe nuk është jeta e tyre dhe atëhere duhet të jenë shumë të kujdesshëm. Është një parim në psikologji, kur ke kundërshtarin për balë, nëse kundërshtari të bie në këmpë, ti mos i bjerë në këmpë, po ti qëlloje në supë. Pra, ndryshoje vëmëndjen, ati ku ti mendonë, qëlloje në thonjza, gjithmonë këto janë... Qështë strategjie? Janë strategji të cilat duhet i përdorin. Unë besoj që ke Big Brother i ka psikolog, ose ka këshillues, të cilat duhet i këshillojnë, pasi është shumë e madhe ngarkesa, se ne kemi kuptuar një gjë, ne jemi një qenie sociale, dhe si qenie sociale nuk mund të jetojmë dot në ambiente të mbyllura. Ambientet e mbyllura na bëjnë që ne të fillojmë të bëjmë atë që quhet analizën e vetvetes, dhe analiza e vetvetes ndonjëherë na çon në një rrugë shumë të vështirë që Scott Pecku, një psikolog i madh, thotë rall mund të shkohet, ose ndryshe ajo që quhet proi i ndërgjegjes. Dhe në momentin kur ti futesh ke proi i ndërgjegjes, në atë moment shfaqen të gjithë problematikat e tua. Dhe kur shfaqen problematikat e tua, ti pa të dashur veten tënde nuk e shep siç e ke parë deri më tash, po e shikon në sy të tjerëve dhe e shikon në pasqyrë që ato problemet janë shumë të forta që ti ke. Dhe shpeshherë këto probleme mund të keq kuptohen dhe mund të krijojnë problematika të tjera.